Dita botërore e riciklimit është festuar në Korçë me anti një aktiviteti të quajtur Kthejmë Mbeturinat në Art. Fëmijët që ndjekin kurset pranë qytetit së fëmijëve, por edhe të tjerë fëmijë të shkollave, kanë organizuar një sfilat duke përdorur si veshje materiale të riciklueshme për të treguar se duhet të shohim mbetjet në një këndvështrim të ri. Është një ditë e cila na kujton ne të shohim mbetjet tona në një këndvështrim të ri. Në kuadër të kësaj dite, Administrimi i Mbetjeve të Qarkut Korçë në bashkëpunim me qytetin e fëmijëve organizoi një konkurs ndërregjistues të quajtur Kthejmë Mbeturinat në Art. Me të gjitha materialet të cilat ne i gjejmë rëndom në përditshmëri, mund të riciklojmë dhe të krijojmë diçka tjetër. Sot fëmijët kanë ardhur me produkte fantastike dhe japin mesazhin se mjafton pak kreativitet dhe mbeturinat mund të kthehen në art. Në këtë aktivitet ka qenë ftuar edhe ministra e Turizmit dhe Mjedisit Mirela Kumbaro, e cila vlersoi administrimin e mbetjeve në qarkun e Korçës. Është shumë kënaqësi për mua që zgjodha të jem sot në Korçë. E para sepse ka modelin më të mirë të menaxhimit të mbetjeve qarku i Korçës, ku të gjitha bashkitë e Korçës kanë zgjedhur të punojnë në mënyrë të organizuar me të njëjtën metodologji, të përdorim sa më pak produkte të cilat kanë vetëm një ditë përdorim dhe të mbajmë sa më gjatë gjithë gjërat që kemi për të mos shtuar mbetjet në qytet. Aktiviteti ka kulmuar me shpalljen e tre fituesve për produktet më të mira të krijuara me materiale të riciklueshme.